Shikues të ABC-s, ju përshëndes të gjithëve, mirë se vini në lajme të orës 15, e sigurisht do ndalim me njëherë të protesta e ditës së sotme, cila ka nisur në orën 11, fillimisht protestuesit janë mbledhur në sheshin Skënderbej dhe më pas kanë marshuar drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit për të stacionuar përpara kryeministrisë. Pavarësisht se vetë protestuesit e pranojnë se qeveria ka ndërmarrë disa nisma lehtësuese, sërish nuk janë dakord. Ata thonë se do të vijojnë protestat deri në plotësimin e të gjitha kërkesave. Rreth 15 minuta më vonë, nga sa kishin paralajmëruar, të rinjë e të moshuar u nisën nga sheshi Skënderbej drejt bulevardit Dëshmorët e Kombit. Të gjitha kërkesa drejtuar qeverisë kishin përmbledhur në këtë banderol. Me moto mboll na vodhët, qytetarët marshuan drejt kryeministrisë. Të tjerë u bashkuan rrugës, disa po i prisnin poshtë zyrës së shefit të qeverisë. Ndërsa turma i afroi bulevardit, efektivet e policisë pajisur me maska kundra gazit rrethuan kryeministrin. Qetësisht qytetarët nisën të përsërisnin kërkesa drejtuar qeverisë. Pezuimi taksës i qarkullimit dhe i taksës i karbonit me qëllim afrimin e çmimit të karburantit. Me vëndet e rajonit, përkohësisht kjo. 2. Zerimi i përkohshëm i të vëshës, produkteve të shportës, dhe ulja në masën 10% në vijim, dhe mbikëqyrje periodike rigoroze e tregut për reflektimin për katës të çmimeve. Nëse një familjar ka konsumuar për një dit 10.000 lek të vjetra, sot me këta çmime janë shtuar edhe 8.000 lek të vjetra. Shikoni vendit shinje, të gjithë një çmimet për të lira, qeverit e tjera kanë marrë masa. Ne na dalin palo ministrat me propagandë, na thonë që 160.000 lek dalin. Jasa e ka pagën një pensionist që ka punuar 45 vjet punë. Fokusojeni, 133.000 lek. Ku e keni minimumin etik? Kryeministri ndërkohë po bisedonte me fermerët në Durrës. Një kryeministër i cili është duke bërë një anti-miting me fermerët do thotë që i ka frikë ata. Që ose kishtë e ndërmandi mështes në fermerët, nuk kishtë e pse linde takimi sot, dikuni i fshatë. As kush nga pota përëndimore nuk është turpluar nga ju. As kush që ka dëshirë për demokraci nuk është turpluar nga ju. Ju keni turpluar një kryeministër që ju mbanë të fundit në ekonomi, që ju mbanë të fundit në arsim, që ju mbanë të fundit në kujdesin e zorë. Nuk zgjati shumë dhe qytetarët shpallën vendimin final. Kemi marrë vendim që të qëndrojmë të 24 orë, pa lëvizur, tu për para kryeministrisë. A jemi të gjithë me ne? Ja! Ndërkohë në shesh, protesta vazhdojnë. Ndërkohë në shesh, protesta vazhdojnë, po për të mësuar në fakt se si do të vijojnë në orët në vijim, ne do të lidhemi në këto momente me kolegen Gjensila Kodra, e cila ndodhet pikërisht aty ku vijojnë të qëndrojnë protestues. Gjeni, linja për ty. Përshëndetje Fabiola, siç mund shohim, ne vijojmë të qëndrojmë ende në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ndryshe nga në fillim në pak ka një prezencë pak më të ulët, mund themi të protestuesve, por të gjithë ata që qëndrojnë para kryeministrisë, vijojnë të qëndrojnë të pozicionuar dhe duke u bindur se do të qëndrojnë 24 orë para ambienteve të kryeministrisë për të plotësuar kreu i qeverisë për plotësuar kërkesat e tyre, kërkesa për uljen e çmimit të shportës apo edhe të çmimit të naftës. Vijojnë të jenë të pozicionuar në rishtin e parë, mund të mi aty ku është edhe kordoni i policisë, para ambienteve të apo godinës së kryeministrisë. Në disa raste ka pasur në fakt vetëm thirrje nga ana e këtyre qytetarëve për t'u bashkuar sa më shumë protestues dhe për të vazhduar për të qëndruar
larguar në bulevard, pa u larguar prej këtej deri në momentin që kreu i qeverisë do të plotësojë kërkesa. Kërkesa për të cilat në fakt është kërkuar edhe pohuar më herët nga ana e qytetarëve se nuk do të ndalen deri në momentin që do të ketë një plotësim të këtyre kërkesave. Ka pasur edhe po ashtu punojësit e policisë të cilët nuk janë larguar duke qëndruar në radhë të parë, në rreshtin e parë duke krijuar një kordon, nuk ka pasur në fakt thirrje nga ana e uniformave blu ndryshe nga sa është pohuar apo ndryshe nga sa kemi mundur të vëzhgojmë dhe të shquajmë në protestat e mbarshme për të kërkuar këtyre qytetarëve, këtyre protestuesve të lirojnë ambientet e para kësaj godine apo bulevardin dëshmorët e kombit ku tashmë është i bllokuar edhe përkalimin, vetëm një pjesë mund të themi e këtij bulevardi është i lirshëm tani dhe i është liruar nga ana e punonjësve të policisë për qarkullimin e automjeteve, çka do të thotë që janë vetëm rrugët kryesore, hyrjet kryesore të bulevardit, ndërsa kalimi i automjeteve përgjatë bulevardit nuk është i lejueshëm. Edhe qarkullimi i automjeteve është më i vakët, mund të themi, në këtë aks, por nuk ka pasur thirrje nga ana e punonjësve të policisë për të liruar këto ambiente, ndryshe nga sa kemi mundur të shohim më parë. Gjen, nga këto pamje që ne po shohim, duket që ka një reduktim të konsiderueshëm të numrit të qytetarëve protestues. Le të themi, ka më pak se një orë që ka përfunduar protesta e madhe, le të themi, dhe ndërkohë që shohim që aty janë shumë pak qytetarë, si do të vijojmë më tej? Domthonë, cili është skenari i organizuesve të kësaj proteste? Është bërë një thirrje për një grumbullim të dytë të radhës, le të themi, masiv? Po, Fabiola, numri qytetarëve në fakt ndryshe nga sa ishte në orët e para të kësaj të shtunë, një numër më masiv i protestuesve, tashmë është një numër më i ulët, mund të themi më i vakët i pjesëmarrëve, ka pasur thirrje të herpasershme që qytetarët ndryshëm të bashkohen kësaj proteste dhe të vijojnë të qëndrojnë. Në fakt unë do të marrim edhe në një intervistë dhe në një prononcim edhe një nga aktivistet e shoqërisë civile, është Edlira Çepani, ka qenë një nga aktivistët në fakt dhe një nga pjesëmarrësit që në momentet e para të kësaj proteste. Edlira, shohim një numër të kufizuar, mund të themi, apo pak më të vakët nga ndryshe sa filloi protesta e sotme. A jeni sërish të vendosur për të qëndruar 24 orë në këtë bulevard dhe si do të procedohet më tej? Po, pa tjetër që numri do të ndryshoj gjatë ditës, duke qënë se vendimi nga sheshi sot u morë pikërish për të ndenjur 24 orë. Pa tjetër që njerës do të vinë, do të shkojnë, e rëndësishme është që kanë vendosur të qëndrojnë këtu, kanë vendosur që të tregojnë se ne nuk jemi këtu për të bërë një gjiro apo për të protestuar se kemi dëshirë. Këtu kemi dalë dhe gjithë njerëzit që kanë dalë të gjitha këto të 8 ditës së bashku kanë dalë sepse ka një problematik të cilës nuk përjepet zgjidhje. Ky është problemi kryesor. Ne kemi dalë sepse masat të cilat janë ndërmarë nuk janë të mjaftueshme, nuk janë masa serioze. Pikërisht prandaj, duke qënë se asnjë prej ministrive të cilat ne i paguajmë me taksat tona nuk shpalli një strategji masa serioze cilat a zgjidhin problemin, ne u detyruam që së bashku me grupet e interesit të uleshim vetë edhe t'i bënim propozimet se si mendohet më mirë se si mund të përballohet kjo krizë. Dhe propozimet kanë lidhje me uljen e barrës fiskale, ashtu siç ka ndodhur edhe në vendet e rajonit, edhe në vendet të ndryshme të Evropës, pra një pezullim i përkohshëm i cili jep frym edhe qytetarëve edhe biznesit. Nga ana tjetër, shtylla e dytë është mirë funksionimi i tregut, qoftë nëpërmjet hetimit të koncesioneve të ndryshme apo edhe pezullimit përkohshëm të atyre koncesioneve të cilat nuk janë urgjente, qoftë nëpërmjet raportimit periodik të autoritetit konkurrencës për mbrojtjen e konsumatorit e gjithë të tjerat. Dhe i treti është patjetër masa që të cilat janë mbështetëse direkte me subvencione ndaj qytetarëve, ndaj shtresave vulnerabël edhe ndaj biznesit. Të gjitha këto tre shtylla bashkërendojnë me njëra tjetrën në një kërkesë të vetme.
kërkesa është pikërisht që masat të jenë serioze dhe nivelet e çmimeve, sidomos karburantit por edhe çmimeve të ndryshme, të jenë të paktën sa vendet e tjera të rajonit. Ne lutem, kemi çmimet më të larta në rajon, me rrogat më të ulta në rajon. Një pyetje. Janë masat të cilat përmblidhen të gjitha pikërisht në këtë kërkesë. Gjen, të lutem, një pyetje. Duke qenë se kryeministri Edi Rama ka plotësuar vetëm një pjesë të kërkesave dhe ka qenë mjaft i qartë dhe i prerë duke deklaruar se mund të vazhdojë pafundësisht protesta, kërkesat e tjera nuk plotësohen. Duke qenë se zonja Çepani është një ndër qytetarët më aktive të kësaj proteste, pyetja është, a kanë organizuesit një plan B për vijimin e protestës, duke qenë se ky grumbullim, pra ose këto protestat që kanë qenë thuajse të përditshme kanë dhënë këtë rezultat. Për të realizuar një tjetër rezultat, çfarë skenari kanë organizuesit? Në fakt, Elira, duke qenë se një pjesë e mirë e kërkesave tuaja nuk janë pranuar ose nuk janë vënë në zbatim nga ana e kryeministrit dhe ka pohuar se nuk do të qëndrojnë kërkesa së ti për të mos pranuar një pjesë të këtyre kërkesave nga ana juar si shoqëri civile apo si qytetar. A keni ju tashmë një plan B se si do të vazhdoj protesta për këto kërkesa të tjera të radhës që ju keni vazhduar që në krye të erës dhe që nuk janë plotësuar deri më tani? Si do të vazhdoj protestat nga shoqëria civile apo nga qytetarët në ditët në vijim? Plasim këtu nga dita e nesërme dhe gjatë gjithjavës. Ajo që ne kemi bërë, që ne kemi ngritur zërin dhe kemi protestuar për rritjen e çmimeve, nëse ju e mbani mend që në muajin tetor-nëntor të këtij viti, kjo nuk është protesta e parë dhe nuk është hera e parë që protestohet për këtë gjë. Dhe është ngritur gjithmonë zëri që çmimet dhe tregu shqiptar të mos abuzojë me konsumatorin, me stresat nevojë, por edhe shtetit mos abuzojë me bizneset. Ndërkohë që kemi një ekonomi e cila është tërësisht e brisht, dhe siç e thash, kemi rrogat më të ulta në rajon. Dhe nga ana tjetër, kemi kostot e jetesës më të larta në rajon. Kjo nuk është një gjë që duhet të qëndrojë dhe nuk ka lidhje me kërkesa specifike apo me një paketë specifike. Kjo ka lidhje me masa serioze të cilat të zgjidhin problematikën. Derisa njerëzit të kenë probleme në ekonominë e tyre familjare, të kenë probleme në mënyrën se si abuzohen konsumatorët me tregun dhe të ndodhin ato që ne pam të ndodhte me çmimin e karburantit dhe që po shohim edhe me çmimet e ushqimeve. Edhe nga ana tjetër të ndodhin protesta, ju do vijoni të qëndroni duke thirrur për protesta të tjera në ditë. Dhe a do të qëndroni gjatë natës aty xhen pyete? Nëse problematika nuk zgjidhet, siç e tham, qytetarët nuk kanë asnjë zgjidhje tjetër. Zëri i tyre në protestë është pika e fundit që ata kanë. Patjetër do të qëndroni 24 orë gjatë natës në patjetër që protesta do të vazhdojë nëse problematikat e qytetarëve nuk zgjidhen, nuk është se e thrasim ne. E thret vetë problematika dhe qytetarët e vendosin ashtu siç e vendosën sot në shesh që do të qëndrojnë derisa problemet e tyre të zgjidhen. Nuk zgjidhen me paketa masash të cilat ishin ekzistente që në buxhetin e vitit 2022, nuk zgjidhen me paketa masash të cilat proklamohen si të rëndësishme, por në fakt nuk janë. Sa fermer përfitojnë nga ajo paketë? 25%. E qartë, po si do të organizohet qëndrimi gjatë natës, pyet e gjen? A do të ngrihet një çadër, çfarë do ndodhë? Do të qëndroni 24 orë. A do të ketë një çadër të ngritur nga ana e organizuesve të kësaj proteste, apo do të qëndroni vetëm të ulur në këtë bulevard? Si do të procedohet? Po çfarë si ka? Ky është një teknikalitet që nuk e di, nëse protestuesit do të ndjenë nevojën. Ne nuk është se është diçka e organizuar dhe strukturuar. Këtu njerëzit bëjnë atë që ndjejnë dhe nëse realisht edhe ata që janë në shtëpi dhe që po na dëgjojnë, nëse realisht e kanë këtë problematikë dhe është një problematikë jetike, duhet edhe ata ta ngrenë zërin e tyre. Kjo nuk është një gjë që po bëhet për partitë politike, nuk është një gjë që po bëhet për institucionet, nuk është një gjë që po bëhet për dikë tjetër, secili po del këtu për vete. Kush e ka problemin, ndel dhe ngre zërin, që shteti të marr masa serioze në mënyrë që ne të trajtohemi të paktën me dinjitetin që trajtohen qytetarët shqiptar në vendet e ndryshme të rajonit. Shqiptarët e Kosovës e paguajnë më lirë edhe karburantin, edhe ushqimin e gjitha të tjerat, shqiptarët e Maqedonisë gjithashtu, shqiptarët e Malizisë gjithashtu, pse duhet të jenë shqiptarët e shtetit am, ata të cilët u shkelen të drejtat në mënyrë kaq abuzive dhe që trajtohen me kaq pak dinjitet dhe me kaq shumë arrogancë. Kjo është problematika.
E kuptueshme. Gjen, të falenderoj. Të falenderoj shumë edhe për intervistën që realizove me zonjën Çepani në këtë lidhje të drejtë për drejt. Do të shkëputemi nga kolega Gjensila Kodra, por do të shohim fakt se ku ishte kryeministri Edi Rama gjatë kohës që poshtë zyrës së tij ishin me qindra qytetar protestues. Së bashku me dy ministret, Krifca dhe Ibrahimaj, kryeministri nga Tirana u zhvendos në Durrës në takim me fermerët atje. Kreu qeverisë theksoi se për fermerë do të lovërohet një fond prej 14 milion dollar. Rama foli edhe për sektorin e hidrokarbureve dhe atë të ndërtimit. Ndjekim materialin. Digat. Për përballimin e krizës së çmimeve, qeveria në paketën e rezistencës parashikon 14 milion dollar që do të shkojnë për fermerët. Ata do ta marrin naftën pa taks, për të cilën ka nisur aplikimi dhe do të vijojë deri më 30 mars. Fermerët e katundit të ri në Durrës, megjithatë, ngritën shqetësimin se procedurat janë duke u vonuar, ndërsa tokat kanë filluar të punohen. Ne jemi në fazën e mielljeve dhe flasim për aksizën e natës. Ne kena apliku, por ne me datë një prill fillojmë mjellin. Tu mesoj që brënda muajt prill ne do fillojmë që të lëvrojmë naftën të fermerët. Këtu ndërhyrë kryeministri me një urdhër të prerë. Verifikohen më herë dhe para 7 prillit që është dita e sulmit mbi Durrësin, ata duhet kenë lekët. Jemi të qartë. Lufta në Ukrainë ka shkaktuar probleme me furnizimin e grurit, ndërsa fermerët kërkojnë ndihmë prej qeverisë që të mursojë shitjen e asaj që ata prodhojnë. Është momenti, mas 2-3 muaj bëhet gruri. Do të zdim ku ta çojmë. Janë mjell 200 hektar. Sillën sa nik ne përlej në bashkëpunim me kryetaren e bashkisë, Ministria e Bujqësisë, të na mundsoj. Ku ta që ta bëj, pa e dim që shkojmë e dozojmë me saktësi, me analizë me gjithë. Kryeministri u ndal gjatë në bashkëbisedimin e tij te kriza e çmimeve, jo vetëm te ushqimet, por ka prekur dhe ndërtimin. Sot që flasim, në Shqipëri ka ndaluar pjesa më e madhe e investimeve publike dhe private, ndërtimet. Pse ka ndaluar? Ka ndaluar sepse hekuri është rritur tre fish. Kjo sjell dy pasoja. Qon shtëpi pa punë, mira njerëz. Do me thëmë, hiq dorë nga të gjitha taksat që do marrësh për atyre investime. Taksat mbi karburantet nuk do të hiqen, theksoi Rama, duke shtuar se vendi ynë nuk e prodhon dot naftën, se ka kostot e lartë. Për naftën, ta, nuk kemi as interes. Është naftë e rëndë, kostoja sasit janë të vogla, kostoja e rafinimit është shumë e lartë. Dhe që të bësh dizel apo benzin me atë naftë, të del më shtrejt se sa ta marrësh nga fundi botës. Se është kosto rafinimit shumë e lartë. Ambasadori i Bashkimit Evropian në Shqipëri, Luigi Soreka, nga Erseka, i bëri thirrje qeverisë të tregoj kujdes me shtresat në nevoj dhe biznesin e vogël për shkak të rritjes së çmimeve. A i theksoj se Bashkimi Evropian do të ndimoj Shqiprin si që veproj për rimëkëmbjen nga tërmeti. Jam plotësisht i vetëdijshëm për shqetësimin e qytetarëve shqiptar për rritjen e çmimeve të shportës ushqimore, por edhe të karburantit. Është shumë e rëndësishme që të mbrohen grupet e cenueshme, familjet dhe bizneset e vogla. Kjo vjen në sajt luftës në Ukrainë dhe jo nga sanksionet. BE-ja do të vazhdojë të ndihmojë Shqipërinë ashtu siç ka bërë gjatë tërmetit dhe pandemisë. Nëse lufta do të vazhdojë, Bashkimi Evropian do të ndihmojë Ballkanin. Banori më i ri në mosh në fshatin Fanar të Sarandës është 72 vjeçari Theodori Mitro, i vetmi që na mikpriti dhe foli shqip. Ai tregon se nuk ka asnjë shërbim në këtë fshat. Teksa ecën për rrugët e fshatit Fanar 30 km larg Sarandës, të duket se nuk ka më jetë. Nuk të shesyri asnjë njeri. 36 banorët që kanë mbetur në këtë fshat janë mbi 72 vjeç. Askush sa portën për të panjohurit, përgjigjen vetëm në gjuhën greke, si për të dënuar pushtetarët shqiptar që e kanë haruar këtë minoritet. Banori më i ri i fshatit, 72 vjeçari Theodori Mitro, i shkryeplaku i fshatit Fanar, është i vetmi që na hapi derën e shtëpisë dhe na foli shqip. Prindi pesë vajzave që kanë emigruar, jeton vetëm me bashkëshorten.
Sot e ka vizituar një prej vajzave. Në fshatin me pleq, nuk ka mjek, infermier apo qendër shëndetësore. Theodoriu ndihmon gjithë banorët. Në ambulancë neve s'kemi këtu, vetëm me plak vemi. Atje vemi për në një vizitë, në gjithë dërë. 5 kilometra duhet bëni për të shkuar deri në plak? 5 kilometra. Po zakonisht, unë i kam njerëzit, i kam berë unë me makinën e time, gjithë të sëmurë, dhe me thënë, 12 natës, telefon, direkt në spital. Nuk kanë ku të blenë as ushqime, në fshat nuk ka as një dyqan. Tu vinë në makina ambulante për të blenë ushqimet. Vinë di makina me ushqimet, me zazavate, me gjitha. Vinë di makina djerë në muaj, me mishë vjen një nga Saranda prapë. Vetëm e porosi marrë në telefon, përse unë kam qenë i njërë me ta kupton, dhe marrë telefon, edhe ata vinë direktu edhe marrë njërzit. 72 vjeçari është nga të paktët që punon tokën, por çmimet gjithnjë dhe në rritje e kanë demoralizuar. Kemi shumë probleme dhe me thënë në blerjen e plerave kimike. Janë vajtu në stratosfer, vjetë i kemi blerë në uren me 60.000 lek për kuintalin, se vjetë është 100.000 lek për kuintalin. 100.000 lek. Hajë punot të Italisë, se vjetë të mbilësh 20 hektarë misër, nafta vajti 2.000 lek, nafta, plus qiraja toke që paguam 20.000 lek të shatara tjene. Nes, në ngellet, nuk ngellet, në të gure, kuj ke lek e që punon të në misër? Së ngellet, mu ja, hapur, unë kam si vajzajt për mija, nuk gëllet lek për të përbaluar problemet e shpis, vetëm e pensionit. Që marrun e tje dhe atje, thanë do japin nafta ta, bende dokumentat për subvencion nga shteti, po akoma nuk dhjën dhe japin nafta. Po në dhanë naftën, plera të ullin qëmit e plerave, e shme ndryshe. Ga fshati po ikin dhe pleqt, kur vdes një prej bashkëshortve, tjetëri ju bashkojt fëmive në emigrim. Ja, di një rarën parë një qifta e një grua atje, i ku tjetëri, zdorin vetëm atje. Me shumë gjasa, ky fshat pas një dekade do të mbetet vetëm në hartë, pasi nuk do të ketë më asnjë banor. Piktori Orion Shima rikthehet në Galerinë Fab me ekspozitën Kjo Vjesht. Artisti përmes tre cikleve fton spektatorin që të bëjë pjesë e këtyre punimeve si një reflektim mbi natyrën dhe qenien njerëzore e cila është kthyer në një indiferente ndaj saj. Natyra është frymëzimi pashtershëm për piktorin Orion Shima. Ekspozita e çelur në Fab, Kjo Vjesht, përcjell ndjeshmërinë e thellë të artistit në ekskursionin e përhershëm që ai bën në katër stinat bukurive të saj. Për mua është e domosdoshme, është pika burimore e gjithë artit tim. Sigurisht që unë kam një filozofi time prej vitesh tashmë, që ndjek me një lloj konsekuence marrëdhënien e njerëzit me natyrën. Jo në kuptimin ilustrativ, po në kuptimin që më konvenjon natyra edhe kur pikturoj vetëm në studio. Kryesisht, natyra më pasuron memorien dhe më jep mundësin pastaj që edhe në përmjet në gjyrës unë të hynë atë gjëndje për të reinterpretuar. Forca vjeshtës ndihet jo vetëm në gjyrë, por dhe në formatet më dha, çka artisti thotë se jep liri. Është një zgjedhje e qëllimt, sigurisht që unë jam përpjekur të ndërthur një lloj zone pak foviste edhe me ndjesin që kryon vetë stina, vetë vjeshta, janë ngjyra që kryesisht i përcjell vetë natyra, pavarësisht se unë përpiqem t'i amplifikoj edhe t'i stilizoj për aq kohë sa ato të marrin ato emocion që unë e quaj të nevojshme për të ndërtuar vepra. Vetë mënyra dhe stili që unë jam përpjekur të bashkangjisë natyrës, ma mundëson të këtë, le të themi, martesë midis teknikës dhe lirisë shprejhjes individuale. Orion Shima, më shumë se kur, kësaj herë e përcjell indiferencën e njeriut ndaj natyrës, me doza ironia, a i kundërvë asaj, indiferencën e pafajshme të dordolecve, por që në të njëjtën kohë e aktualizon
edhe me çifte që rrin bashkë për inerci. Arti bën pikërisht këtë, që sjell në vëmendje edhe ndjesi që diku ose dikush i harron dhe ne prandaj jemi këtu që të paktën në një ekspozit ai të marrë atë ndjesi, qoftë edhe për t'u rikthyer nesër pas nesër për ta parë vetë natyrën. Njeriu unë kisha për zemër të ta fusja si një element që kalon në mënyrë indiferente në peizazhin e sotshëm, një le të themi një vëzhgus indiferent i gjithçkaje që ndodh. Nga ana tjetër kemi të bëjmë me një lloj indiferencë akoma dhe më stoike të dordolecëve që ngele në fusha në kuptimin e një simbolike të kryerjes së misionit të tyre deri në fund. Ekspozita e cila sjell aromën e natyrës e indiferencën e njerëzit do të qëndrojë hapur në Galerinë Fab deri me 3 prill. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni. Bashkë ndajemi këtu. Miropafshim. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.